Keni patur mirë kuptim nga prindrit për muzikën? Jo. Jo, hiç. Baba jam ish shumë i pezmatum edhe theke. Ma marë birë, meri librat, meri rekju shkollës. Rokju shkollës, zama jam, se qyre qyshi jem. Nona jam më thëjke në djesë pas, o sabri o birë. Na i kena rajtë në djelë. Thësha, qa po më thëtë rajtë në djelë? Dhe më thonë që ishim vartën, s'kishim. E thësha, mirë bra ana, po qka rajtë në djelë? Thëke, adin një pem, një trunk, kur i dalin rajtë në djelë, me konë djeli i fort, thahat, nuk ka fruta. E që ta mëso, po thëtë baba i ditë e natë, se po më bërthet mu ma sandej. Edhe kisha një vla, rëshdion, maj malë se ona, a ishë një... Një mentor i imi që gjithmonë thë që shkolla, shkolla, shkolla. Qatë vynë konga, masën e unë e filova muzikë zbavice në atë kohë, ishë. E pa imaginu me djali babës Azer, baba jam ka qenë Terzi, ka qep Zhguna, Tjerqi, edhe Gjurdhia, Gjamadana, me ka 100 kut gajthan. Baba jam i pa shkollë, po njeri i pasën në shpirët e në zemërë, i... I jetur që na fëmit me ecme, u pajis me diturime, u integru diqyshme. Nona jam as një ditë shkollë, s'kan ditë, baba jam ma vonë, ma sandej, vlajimi madhe dhe onë jam sumë, shkrim ledzimin që mas me qitë gisht. Për atë e thështë e mësoni, se mu ma sjell shteti atjer në dokument, e unë e zdi shka për thotë të qitë gisht qesë, Unë ishti në burgë, në i Kojshia, në i Dikon, e qka? Ku jetë ftyra e ju, nesëre, e nipave, e mbesave, kështu. S'kishin qef. Po unë e dashti zotit që shkollën e mesme më dërgoj në shkollë bujtësore. Se kishim tokë në Vucinca, në Dragodan, të Varezat atje. Kishim shumë tokë. Edhe më thoshte shkollë bujtësores, se bujtësia ma sëndej mëson atje qëfar fare me qitë grunin, qëfar e misrin, qëfar e elbin, qëfar e tërshanën, qësh me i prashit, qësh me i muska lamoqin, qësh me uit. Pëlqen të ty? Po, edhe unë shkova në shkollë bujtësore, po mjerisht, në atë vitë që u registrova, unë shkova në blektori. E pas taj baba jam i blejtin, ja 5-6 ljop, edhe i majshëm ato ljop, për me ditën unë qësh me i majt, qësh me i... Kullot, qka me ju qitë, atyne, a duhet jonëgje, a duhet sonë, kashta nuk ojë mirë, veç me ja vështru, mas ne i krune me ju blenë, sa nakë të kruneve, e kur një ruisha, edhe mu plasarit që në durët, e në Prishtini lindhën e i rritun, Prishtina li, mu bëjshin durët këjtë varë, verës, nona jem kure përvloj ke krunet për me ja vështit, Lovëve në bramje në sanak, mi shtike durë të në krune të nëzeta, thëjke se dëbohën dëzbutën ato plasat, e masënej e merë këtë mazë prej gjyveshit, ku e lejke dhe mi lyke durë të natën për të nesëm nëse s'ka pas, atër krema, qarë kreme, qarë. Që kjo, po hiqë asaj, unë e vazhdimisht kënojshë a muzikë, zbavice, me do improvizime, me do krejt, dhe njeri ju i po... Pa ju tregu, prindve? Pa ju tregu. Një ditë më zuri vlau, i jam thëke ku po shkon. Ka qenë një bashkë që Kozara është quajtur në Prishtinë. Unë shkova aty, këndova me orkestrin tem. A jo zonja, po e pohën, se po e mban mend? E mbanin mend. Po, sa mirë më vjen. Edhe aty shkova me këndu, njeri ju i par isha që këndoj isha Shqip. Po ju betohëm, jo për familitarë, kënë se unë jam dikush. Po shkova, po unë e synimin e kisha, hajtë më spaj, bëj një, jo karierë, po bëj një shkatë, këndoj, theci për para. Po nga kjo dëshirë për muzikën, nga? Po dëshira, si shdo i ri, ka synimet e vetas.